Për siguri në shkollat e Ferizajt janë bërë bashk institucionet prirë nga drejturia arsimit së bashku me policinë e Kosovës e qendrën për punë sociale. Si pas të dhënave zyrtare, policia thot se shkollat e këtushme janë në gjendje të mirë dhe të sigurt, ndërkaq përveç ligjëratave me gjenerata të ndryshme, ekziston edhe një plan operativ që realizohet më për këtë çështje. Gjendja e sigurisë në shkolla në rajonin e Ferizajt përfshirë 5 komunat, Ferizaj, Kaçani, Kështime, Shtërpë, Zaoni, Alizit, është mjaft e mirë. Veç këtyre ligjëratave, policia është duke zbatuar edhe një plan operativ për që është koduar siguria në shkolla, veç policëve me uniform, ka të angazhuar edhe policë me rroba civile në afërsi të shkollave, në obor të shkolla, por edhe në shkolla ku bën her pas here edhe me pëlqimin e drejtorëve të shkollës bën edhe kontrole. Drejtoria Rajonale e Policisë me kohë ka marrë të gjitha mosat për organizimin e ligjëratave në shkolla. Ka filluar më një herë pas fillimit akademik të vitit të ri 2024-2025 me ligjërimin në shkolla kryesisht në klasët e ulta, fillimisht klasët e para dhe dyta ku janë bërë ligjërata me temë siguria në komunikacion. Fëmijët janë njoftuar me rregullat e komunikacionit se si duhet vepruar ata kur të shkojnë në shkollë, por edhe kthimit e tyre në shtëpi, ndërkaq që janë ligjëruar edhe tema të ndryshme, keqpërdorimi i internetit, pastaj bullizmi, ngasmimet seksuale dhe narkotikët. Ndërsa kohët e fundit kemi pas disa raste në komuna tjera të vetlëndimit të nxënësve. Mu për këtë, policia e stacionit në Ferizaj ka thirrur të gjithë drejtorët e shkollave të mesme të ulta. Kjo është bërë në koordinim me drejtorin e arsimit, i cili edhe atë ditë ka marrë pjesë në këtë takim. Në anën tjetër, drejtori i arsimit thotë se për sigurinë e nxënësve brenda objekteve shkollore kanë angazhuar edhe sigurimin fizik në 13 shkolla të qytetit. Çështja e sigurisë nëpër shkolla është një çështje e cila preokupon shumë aktër, e në veçantë drejtorinë komunale të arsimit, e cila është obligueshme në aspektin ligjor që të krijojë siguri sa më të madhe nëpër të gjitha shkollat apo nëpër të gjitha institucionet edukative arsimore të cilat i ka dhe në menaxhim. Në kuadër të kësaj, drejtoria komunale e arsimit përpos mekanizmave që janë brenda shkollave të organizuara jashtëzakonisht mirë për të pasur siguri më të madhe në shkolla, ne kemi arritur që të kemi edhe sigurimin fizik në 13 shkolla të qytetit. Këtë kemi bërë në të shkollat të qytetit për shkak të numrit më të madh të nxënësve që kemi në për të shkolla, në mënyrë që siguria të jetë më e madhe. Por fakti tjetër që është shumë i rëndësishëm për ta përmendur dhe ajo çfarë po bëjmë në këtë rrugë është bashkëpunimi që kemi me organet e sigurisë, gjithsesi në policinë e Kosovës, që është një bashkëpunim jashtëzakonisht i nivelit të lartë, një bashkëpunim i cili po na ndihmon shumë në organizimin, në mbarvajtjen e sigurisë nëpër shkolla. Përkundër kësaj, në raportin e fundit të policisë është bërë e ditur se në një autobus urban që kryesisht ishte i mbushur me nxënës në Ferizaj, janë gjetur një armë zjarri, dy thika dhe një boks hekuri, pronësia e të cilave nuk dihet.